Në fakt më rëndësishme është që të përqëndrohemi tek Ballkani Perëndimor dhe pyetja ime është se çfarë ndryshimesh të mëdha priten pra në marrëdhëniet midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kosovës, por edhe SBA dhe Serbia. Është jemi në një situatë jo edhe fort të këndshme, në kuptimin e asaj që sikur që e dini, në qofë se për shembol Richard Grenell vjen në pushtet si sekretari jashtëm. Po e vrej për shembol spakun në mediat Gjermane e pashma heret që përmendet shumë. Atëherë me siguri që qeveri, një qeveri eventual dhe kurti 2-3, do t'i kushtoj shumë Kosovës. Gjithashtu edhe këta aktert politik të cilët janë aktualisht dhe të cilët e kanë sulmuar Donald Trump dhe Richard Grenell, absolutisht kjo do të shkoj në konto të Republikës e Kosovës. Dhe në momentin që disfavorizohet Kosovë, automatikisht e kemi në favor Serbinë në shumë çështje. Por, mua më mban shpresa që Kosovë është një farë forme dhe një farë krenaria amerikane dhe amerikanët shteti Amerikës nuk e ka në qef të preket krenaria e saj. Dhe ndoshta kjo do të nëmbaj neve më tutje, por në një situatë më të keqe se sa që ishim deri tani, në qoftë se kemi qeverin të cilën e kemi tani. Që i bije që do të më varet shumë nga qasja të cilën e kanë shtetë. Isha, për zotin Sanaj, pse kemi pasur një marrëdhënie jo të mirë midis Grenell dhe Kurtit? Po Shqiçali, pas gjithmonë Kurti në karrierën e tij politike e ka kërkuar, ashtu të them, një farmëkatari, po një fajtor për dështimet e tij. Dhe ai e ka pas bë Richard Grenell madje fajtor edhe për rrëzimin e qeverisë Kurti një. Gjithmonë me tendencën që ta nxjerr një farë figure armike ashtu. Dhe në qofë si ju kujtohet, kur ndodhi qeveria Kurti 2, pastaj e filloi u mundua që të nxjerr një figurë armike të Edi Rama, duke thënë që po i bën Edi Rama komplet Albin Kurtit. Dhe në këtë fond, pastaj Kurti ka filluar që të krijoj armiqësi. Në anën tjetër ka të bëjë edhe me ideologji. Për shkak se Albin Kurti është i majt, madje më i majt se sa i majt. Dhe në qoftë se në organizatën e tij flitet për imperializmin e për këtë çështje, atëherë ne mund të dim se ku mund të shkojnë marrëdhëniet e një qeverie të Kurtit me një shtet si Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra është një farë marrëdhënie e ftohtë, jo e rastishme, por në qoftë se guxoj që është disi si në gjenë futur. E shërzoj të në ndërkajsh, se i përket e dialogut midis Kosovës edhe Serbisë, a pritet tashmë që Donald Trump të ndërmjetësoj sërish të dialog, por edhe a mund të ndryshojnë dhe prioritetet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në këtë proces? Shqiqoni, Donald Trump e ka quar punën deri të marveshja e Washingtonit dhe madje edhe deri të njohja të cilën e kemi marrë nga Izraeli, do të thotë është ekskluzivisht për krahje Donald Trump. Aty pastaj nuk është implementuar me ajo marveshja dhe është një farpunë mbetur në gjysmë e Donald Trump. Jam shumë i sigurt që ai do të kthehet aty ku e ka lënë. Dhe me siguri që do të ketë diçka. Eshert, mirë zotë Sana, ndjekemi ditën e sërë dhe më pasë rikthehemi sërish. Fitoria Donald Trump në zgjedhjet prezidenciale të Shteteve të Bashkuara të Amerikës do të sjellë ndryshim të madh në politikën ndërkombëtare me ndikim të drejtpërdrejtë në Ballkan, veçanërisht në Kosovë dhe Serbi. Trump ka qenë një figurë e polarizuar për shumë shtete. Administrata e tij e re pritet të ketë ndikim të thellë në marrëdhënien ndërkombëtare të rajonit. Si do ndikojë kjo fitore për Kosovën dhe Serbinë? Ja disa aspekte të mundshme që do të karakterizojnë këtë ndikim. Një administratë Trump mund të shohë një avancim të aleancës midis Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara. Presidenti Trump ka pasur një qëndrim të qartë mbështetje për pravarësinë e Kosovës gjatë mandatit të tij. Kaluar, kjo mbështetje mund të thellohet nëse ai shndron në pozita të ngjashme.
duke i ofruar Kosovës mundësi të tjera për integrim në organizatën ndërkombëtare dhe mbështetje politike në arenën ndërkombëtare. Me një administrat Trump mund të shohim një politikë më të fokusuar në interesat drejt për drejta, që mund të përfshijë kërkesat e forta për reforma dhe përmbushje të kushteve. Për antarësim të mundshëm në organizatën ndërkombëtare si NATO dhe Bashkimi Evropian, Trump mund të nxjerrë gjithashtu një qasje më pragmatike me dialogun me Serbinë, duke kërkuar një zgjedhje më të shpejtë dhe efektive për çështjet e pazgjedhura pa domosdoshmërisht, duke u mbështetur në shpejtësinë e integrimit në BE. Kosova mund të presë mbështetje më të madhe ekonomike dhe investime nga SBA veçanërisht në sektor kyç si infrastruktura, energjia dhe zhvillimi i biznesit. Trump ka qenë i njohur për promovimin e biznesit dhe mund të inkurajojë investitorët amerikan të shohin mundësi në Kosovë. Po sigur që e thash, thjesht do të jetë më i fort në vendime, nuk e përjashtoj mundësinë që të kthehet aty ku e ka lënë. Nëse vije pastaj edhe Grenell prap, janë ashtu të them disa hesape të palara në kuptimin e punëve që kanë mbetur në gjysmë. Nëse ju kujtohet për shembull, ai ka pas përmendur Donald Trump pikërisht për prokurorin Smith, i cili pa thënë që në 2 sekonda të mia të para do ta shkarkoj, që mund të ndodhë që mund të ketë rishikim të disa vendimeve, po jo të gjithave, jo ato të vendimet të cilat kanë të bëjnë me politikën jashtme dhe me marrëveshjet ndërkombëtare. Në raport me Ballkanin, natyrisht që Trump do të jetë i fokusuar në ekonomi, nëse ne e shohim për shembull ato studimet e fizibilitetit që i pa bërë në Ujman, në liçenin e Ujmanit në Kosovë, madje ka qenë edhe një propozim i Grenell që të liçenit të i vëhet emri liçeni Trump. Do të thotë do jetë interesimi këtu. Jam shumë i sigurt që Donald Trump nuk do të bëjë kompromise në kuptimin e asaj tërhiqje e mos e kput, por do të mirën vendime, por jashtëzakonisht e rëndësishme është si çasemi pastaj ne dhe si ne dëshirojmë dhe mundohemi të krijojmë një partner dhe partneritet të besueshëm me kabinetin e tij. E shërët, mirë zërinë se për të mbyllur, sepse jemi në fund tashmë se i përkete dhe asocionit komunave me shumit serbe, çfarë mund të ndodhë nga kjo politike e re Donald Trump? Po ta shohim tani, të them të drejtën për shkak se Kosova e ka një marrëveshje, apo një zotim, asociacioni si ku që e kam përsëritur shumë herë, faktikisht e ekziston. Në qovë se nuk rikthehet në do një ide e cila ka qenë pak para largimit të kabinetit të Trump një, atëhere mendoj që kjo është çështje e kryer dhe ne duhet të jemi të kujdesshëm dhe të shikojmë se çfarë forme do e bëjmë asociacionin. Në anën tjetër do të mvarët shumë edhe nga zhvillimet në Ukrainë, t'ju them të drejtën, se si do të funksionoj atje dhe në qoftë se mbahet premtimi ndërprerjes së luftrave, në çfarë forme do të ndërpritet lufta atje dhe çfarë impakti do të ketë pastaj tek ne në Kosovë. Me shërt, mirë zëvitë, e kemi arritur në fund, falenderoj shumë për gjithë informacionin që ndatë së dëmua. Falenderoj. Ju falenderoj.